problemi për të pajisur me një vizë, si rezultat i procedurave burokratike që sjellin neveritë e kosovarët. Është tema që shtjellohet te filmi metrazhi të shkurtër Vul, me regji dhe skenar të Valmir Tertinit. Njëri nga personazhet kryesore është Victoria, e cila ka ndikim të madh në ambasadën gjermane në Prishtinë. Ajo në film paraqitet në mënyrë autoritare përballë aplikuesve, duke neglizhuar procedurat që tu pamundësoj atyre dalje në shtetet evropiane. Skenari këtij filmi është zgjedhur si më i miri në festivalin e filmit në Itali Mediterran. Filmi Vul është mbështetur nga qendra kombëtare e kinematografisë, ndërkohë premiera pritet të shfaqet në Tiranë gjatë muajit mars të vitit 2019. Ky film nisi më mbar, sepse akoma po bëj filmin e kemi vetëm një çmim. Edhe presim që të marrë, që të shkoj sa më shumë në festivale, edhe të vlerësohet. Ne kemi fituar në Itali për skenarin më të mirë, pastaj aplikum në qendrën kinematografike të Kosovës, ku nuk u mbështetëm, pastaj aplikum në qendrën kinematografike në Shqipëri, dhe ata në mbështetë. Jam akoma i ri në këtë fushë, edhe me një farforme financiarisht me zi për i bëjmë edhe filmat e shkurt, po kemi një dëshirë të madhe për të realizu filmat, edhe duhet gjetë mënyrë. Edhe pse nuk kemi ndoshta përkraje nga shteti, gjithmonë duhet me gjetë një mënyrë për më realizu filmin. Aktorja Jorida Sorra luan rolin kryesor në këtë film, ndërsa kasta e aktorëve përbëhet nga Avnida Lipi, Fatlume Bunjaku, Edmond Hafizademi dhe Vlera Pylla. Victoria është një femër që bën jetën si e ka qef, e ka atë far rebelion, edhe nuk më falë që e them, por nuk ja plasë shumë që më ndojnë njerëzit për atë, edhe më tërhiqi që është i femër interesant për guximin që ka, plus që tregohet kjo karakter jo në Gjermani, jo në Angli, jo në Austri, po të regohet këtu. Tema e skenarit është shumë e jashtëzakonshme për mendimin tim, është një skenar që ka të bëjë me jetën tonë, me atët në cilën ne po jetojmë si popull, si Kosovë, pra jemi vetëm një vend që jemi të izoluar për shkak të nuk kemi lirinë e lëvizjes, pra në për vendet e bashkimit evropian, dhe kështu që peripecit e njerëzve të cilët kanë ndonjë nevojë të caktuar, qoftë për çështje shëndetësore, qoftë për çështje ta themi artistike, të lëvizin ose për çështje tjera nëpër botë, ata e kanë të pamundur dhe gjithmonë hasemi nëpër situata të pazakonshme nëpër pritje nëpër sportele të ambasadave për të marrë vizë, dhe këto pritje filmi i trajton si jo zakonisht apo jo çdo herë të krijuara nga rregullat e ambasadës, por shpeshherë edhe nga ndoshta ato lëvizje siç i trajton ky të personave që në një moment të caktuar mund të kenë elemente korruptive brenda vetvetes ose persona të papërgjegjshme. Vul është filmi 5 i metrazhit të shkurtër i realizuar nga regjisori Valmir Tertini.